Vrasja e të ndjerës Liridona Ademaj në Kosovë disa ditë më parë ka tronditur opinionin publik dhe prej disa ditë është tashmë në media përflitet vetëm për çështjen e saj për bashkëshortin e Imurselin, autorin kryesor të vrasjes së bashkëshortes së tij, ndërkohë dhe për personat që ai ka paguar për të vrarë bashkëshorten. Ajo çfarë është më tepër dëshuese dhe shokuese për mbar opinionin publik është që bashkëshorti i saj Naim Urseli ka qenë personi i cili ka urdhëruar vrasjen. Por si ka ndodhur e gjithë ngjarja? Në moment që Liridona Ademaj është përleshur me autorët të cilët i kanë marrë jetën në vetur, Naimi bashkë me djemtë e tij janë larguar të qetë nga vendi i ngjarjes, duke mos lënë asnjë lloj gjëje pas, jo sikur ai kishte harruar nusën në makinë edhe djemt mamam, por ka shkuar i qetë në hotelin ku po qëndronin bashkë me dy djemtë të ti, dhe ajo çfarë vjet më së tepër mirë re nga kamerat e sigurisë së marra dhe të kuptojmë qartë është se ai ka arritur të ruajë qetësinë në mënyrën më të mirë të mundshme si një aktor hollywoodian. Të nesërmi në mëngjes, ai është parë në pishinën e hotelit duke mos e çar kokën për çfarë kishte ndodhur. Ka dhënë deklaratën e tij në polici dhe me këtë gjak thellësi ka shkuar edhe në varrimin e të ndjerës Liridona Ademaj. Këto momente sigurisht janë të filmuara dhe çdo gjë po çohet për ekspertizë për të vërtetuar të gjitha me kamerat e sigurisë, me fjalët që ne jemi duke thënë dhe transmetuar në media kudo. Për sa i përket gjakstosisë që ka treguar Naim Urseli gjatë vrasjes edhe varrimit të Liridona Ademaj.